faktori dhe muzika në përgjithësi ka qenë një ëndër e gjithë neve, kështu që jemi në ankth pak sa dhe po presim rezultate. Përshëndetje Djem, erdhi momenti më rëndësishëm i këtij edicioni, pra kjo fazë është e rëndësishme për juve sepse do kuptohet nëse do keni mundësi të kaloni në fazën finale apo jo. Konkurenca këtë vit në këtë kategori është shumë e madhe. Gjithsesi unë tek ju kam parë një kombinim individual shumë të mirë, si në look dhe në stil. Individualisht jeni artist të kompletuar dhe me një talent të dukshëm. Më duhet them të performanca që ju patët, pati disa defekte. Tregon që nuk jeni akoma në nivelin e duhur vokalisht për të kombinuar me njëri tjetrin. Gjithsesi, unë shoh që me punë ju mund të arrini të përmirësoheni dhe brenda një kohe shumë të shpejt, prandaj them që do jeni në final. Shumë, të mërësisht. Qërë ju fa? Nuk e kemi pritë, nuk e kemi pritë, jemi shumë. Ja ku është një nga grupet e finaleve të Factor Albania janë Ksal, Shqipëria dhe Kosova bashkë. Urime! Yeah.